anglisht kursi radiofonik i gjuhës anglese. Let's talk in English. Të flasim anglisht çdo ditë duke ndjekur programin Let's Talk in English në orën 14 në Radio Emanuel. Thanks for taking the time to learn English here with us. I know learning a new language can be hard work, but we believe in you. Situata plot humor, argëtim dhe informacion vinë në familjet tuaja përmes programit Let's Talk in English. Mësojmë rreth teknologjisë, artit, kulturës dhe fushave të ndryshme të jetës, duke ndjekur këtë kurs radiofonik të gjuhës angleze. Let's Talk in English. 10 minutes every day. That's the way. Let's Talk in English. Rikthehemi në studio me njërë mbas hapësirës së parë muzikore që starton të programin Music Plus në ditën e sotme, dhe në këto momente në studio në është bashkuar i ftuari i ditës së sotme. Unë e prezentova dhe pak më parë një mik i Radio Manuel i programit Music Plus, Urtan Kolonata, apo Tani më mirë, po të drejtojmë kështu. Përshëndetje, mirë se ke erdhur. Faleminderit për ftesën, mirë se u gjeta, është kënaqësi dhe bekim të jem me ju. Kënaqësi edhe për mua të jemi së bashku në ditën e sotme për të zbuluar më tepër nga gjithçka që ka ndodhur përgjatë kësaj periudhe pranë kishës suaj dhe jo vetëm, por përpara se të ndalemi tek ato aktivitete, takimet dhe gjithçka që ju keni realizuar përgjatë sezonit të verës, dhe jo vetëm, më trego pak si ke kaluar përgjatë kësaj periudhe, cilat kanë qenë angazhimet e tua më të fundit. Në fakt në dje mbas dite kishim në kishë një takim me shërbestarët. Edhe nga një analizë që unë kisha bërë, mund të them se ka qenë një nga periudat tona më të ngarkuara ndër vite, edhe them drejtën ka qenë e lodhshme, por nga ana tjetër shumë bekim edhe shumë e frytshme. Është periudhë e bukur, e di. Në fakt edhe ne na ndodh pavarësisht, kryesisht në sezone, në Pashkë, në Krishtlindje, kemi një mbingarkesë për shkak të gjithçka që ndodh, por kënaqësia është shumë më shumë në krahasim me pjesët e tjera të vitit, dhe besoj që e tillë ka qenë edhe sezoni i verës kryesisht për ju apo jo. Po. Po, sepse në fakt sezoni i verës është një kohë ku njerëzit janë më të lirë. Studentët janë pushim, njerëzit marrin lejë nga puna. Edhe kanë më të prapësirë për të shërbyer, kështu që ne kohën e verës përgjithsisht e përdorim për ungjillizime në teren, në fshatra, në qytet, kudo, domethënë. Përpiqemi që ta shfrytëzojmë maksimalisht këtë periudhë dhe për këtë arsye ne mbingarkojmë. Por që në fund të fundit frytet janë shumë të mëdha, besoj edhe. Po, po, patjetër, patjetër. Sa më tepër ne do të thoja do të punonim në ungjillizime, aq më shumë frytet do të shikojmë. Dhe nevoja është tepër e madhe. Më tepër nga çfarë ne kemi bërë, duhet edhe më shumë akoma. Urtan, di gjithashtu që sikur se e prezantova edhe më herët, në sezonin e verës ju keni pasur ti e the dhe vetë gjithmonë edhe më tepër takime, keni qenë shumë më shumë aktiv. Keni pasur takime ungjillizuese, aktivitete, por njëkohësisht edhe shumë miq ju kanë vizituar në këtë periudhë. Çfarë ka ndodhur konkretisht? Mund të ndash me ne më shumë detaje, duke nisur që edhe nga ato takimet ungjillizuese që keni bërë. Po, në fakt që nga muaji qershor, edhe muaji që lan pas, shtatori, ka qenë një kohë me ungjillizime të ndryshme në qytetin e Korçës, në disa fshatra ku ne punojmë gjithashtu. Edhe si kish ne shikojmë ungjillizimin tepër të rëndësishëm. Për këtë arsye ne organizohemi për të patur fushata ungjillizuese dhe për t'i treguar njerëzve për dashurinë e Zotit, për planet e mira që ai ka për njerëzit pa dallim. Edhe në fakt kur Zoti të mbush zemrën me dashurinë e tij, me fjalën e tij, nuk ka se si të ndodhë ndryshe. Kështu që unë besoj kisha Fjalëtes Korçë është një kisha e mbushur nga dashuria e Zotit, nga fjala e Zotit, dhe ata në një farë mënyre e shprehin këtë duke dalë jashtë në teren, duke ungjillizuar, duke shpallur lajmin e mirë dhe të gëzueshëm për të gjithë njerëzit kudo ku janë. Edhe siç e përmendë pak më përpara, kemi qenë shumë të organizuar me ungjillizime, me fushata ungjillizimi, edhe kemi pasur një vizitë do të thoja nga shumë miq në kishën tonë. Numri besoj ka qenë rreth 70 persona. Wow. Po, një vetëm numër, në një sezon. Vetëm në një sezon, domethënë është një numër tepër i madh, është herë e parë si kishë që kemi kaq shumë vizitorë në kishën tonë, janë dhe kanë qenë vizitorë jo thjesht të shikojnë çfarë ne bëjmë, por kanë qenë persona
të ndryshëm, besimtar të ndryshëm nga vende të ndryshme të botës, duke filluar që nga Greqia, Italia, Amerika, një pjesë e madhe. Edhe ata kanë ardhur për të ndihmuar, për të bashkuar me ne, për të na dhënë më tepër forcë edhe për të bërë punë së bashku në mbretërinë e Zotit. Një do të veçoja një grup në fakt që ardhi nga Italia, ishin rreth 50 të rinj, të cilët na u bashkuan gjatë tyre kohëve dhe organizuam një koncert. Po, gjatë gushtit. Po, në muajin gusht. Ishte një koncert tepër i veçantë, herë e parë që kisha fjalë të Skorç, kishte një event të kësaj për mase. Por ishte shumë bekim, do të thoja. Edhe gjej rastin të falenderoj dhe Radio Emanuel, e cila na ka ndihmuar shumë, veçanërisht Jimmy, i cili na ka ndihmuar me regjistrimin e disa planeve të ndryshme gjatë koncertit, dhe këto plane ne kemi marrë pastaj dhe kemi përdorur në rritet tona sociale. Është kënaqësi të bashkëpunojmë gjithmonë edhe ti jemi mbështetje për njëri tjetrin. Shumë faleminderit. Gjithashtu di që edhe një çift shumë i veçantë ju ka vizituar në këtë periudhë apo jo? Po po. Sepse përmenda vetëm grupin nga Italia, duke qenë se ishte një numër i madh, por kemi pasur gjithashtu pas një kohe tepër të gjatë, kemi pasur pastorët e parë të kishës Fjala Jetës, edhe ka qenë një bekim për kishën. Disa persona kishin vite pa i parë dhe pa i dëgjuar. Edhe për ne rikthimi i tyre dhe vizita e tyre ishte një inkurajim. Pastor Orlandi bashkë me gruan e tij Anetën, ata erdhën edhe na vizituan për disa ditë. Atje ata patën mundësinë të takoheshin me besimtarët e asaj kohe, sepse bëhet fjala e tij, kuptohet, është që në vitet 92, pra që nga fillimet e fillimit të besimit, do të thoja, në Shqipëri. Po. Kështu që ishte një kohë tepër e veçantë, do të thoja. Shumë njerëz ishin inkurajuar edhe bekuar nga kjo kohë, sepse kujtuan ato kohët e vjetra, edhe ishte shumë inkurajim. Por kemi pasur edhe një çift tjetër nga Italia, Pastor Angelo me Veronikën. Ata janë një çift shumë i bekuar dhe për kishën tonë janë miqtë për të veçantë. Me ta patëm mundësi të kishim disa takime me çiftet, takime me antarë të tjerë të kishës, takime lutje, adhurimi, edhe gjithashtu i kishim në shërbesën e madhe ditën e diel. Ka që një kohë tepër e bekuar, do të thoja. Më vjen mirë që keni pasur mundësinë për të zhvilluar jo vetëm aktivitete në kuadër të tyre, por mbi gjitha për të përjetuar dashurinë e Perëndisë dhe për të qenë së bashku si një trup i vetëm, pavarësisht nëse vim nga Shqipëria apo edhe nga vende të ndryshme të botës. Di gjithashtu që edhe ju personalisht her pas here shkoni edhe në Greqi për të ndarë predikime të ndryshme. Si është kjo eksperiencë? Ne kemi qenë në muajin shtator. Kemi qenë në Greqi, në Selanik, edhe në fakt shkojmë çdo vit atje. Kemi një kishë që e njohim prej shumë vitesh dhe bashkëpunojmë me ta. Ata faktikisht kur ne kishim të ungjillizimin në Parku Rinia, këtë koncertin bashkë me italianët, ata na erdhën për të na ndihmuar gjithashtu. Pra ata vinë çdo vit në Korç, por edhe ne shkojmë çdo vit në Selanik. Ishte një kohë shumë e mirë sepse atje patëm mundësinë të kishim një kamp me fëmijët shqiptar. Dhe mund të them se në Selanik ekziston një komunitet i madh shqiptar, ne e dimë këtë gjë. Po, patjetër. Edhe për këtë arsye kisha jonë atje është një ndihmë e madhe për kishën e Selanikut. Edhe për këtë arsye ne shkojmë çdo vit. Shkojmë çdo vit atje duke bërë aktivitete me komunitetin shqiptar, me fëmijët, me prindrit e tyre. Edhe ka qenë një kohë, do të thoja, shumë inkurajuese. Ata prindër që kemi takuar dhe ata të rinj që kemi takuar në Selanik janë shprehur shumë pozitiv në vizitat tona. Edhe sa herë që shkojmë tani, kemi krijuar një marrëdhënie, një miqësi me ta, mezi presin të shkojmë përsëri. Por do të thoja, kanë qenë takime dhe ungjillizime tepër të frytshme. Shumë fëmijë janë bashkuar në kampe që ne kemi bërë në këto vende. Edhe përveç kësaj, skuadra e cila ka qenë këtë herë të fundit, ka qenë
tepër punëtore do të thoja dhe i falenderoj vërtet shumë. Janë grupi të rinj, besoj. Shumica e tyre po janë të rinj, por këtë herën e fundit kishim edhe çifte. Oh. Ka ndodhur paksa ndryshe këtë herë. Kemi pasur disa çifte që kanë qenë në këtë udhtim misionar. Edhe përveç kësaj, kemi pasur dhe kohë miqësie me njëri tjetrin, pra marrëdhënia jonë është ndërtuar më shumë, por jo kemi vizituar edhe vendet veçanta si që është Filipia. Ne e dim që Filipia është një vend, themi, historik dhe biblik. Kemi vajtur ati afër edhe kemi parë shumë nga këto vendet ku apostull Pali ka ecur. Është shumë e veçantë. Shumë histori biblike ka ndodhur atje. Ishte një emocion shumë i veçantë, jo vetëm për mua, por për gjithë ata persona që ishin bashkë me ne. Janë udhëtime që me të vërtet duhet mbeten dhe ja vlen për ti realizuar. Gjithashtu urtan në vjeshta dihet ndonjëherë edhe jo vetëm në kish, por në çdo angazhim tjetër mund të kemi një rifillim dhe do doja të dija se çfarë po ndodh momentalisht në kishën fjala e jetës kort. Cilat janë shërbesat kryesore që ju keni? Di që keni rifiluar tashmë edhe me fëmijat. Po. Gjatë kohës së verës, faktikisht ne mbyllim disa aktivitete në kish, siç janë grupet e vogla ose siç janë ndryshe grupet e studimit biblik. Marrin një pauzë. Marrin një pauzë tremujor, kjo për arsye të fokusit që ne japim ungjillizimit gjatë kësaj kohe. Në mënyrë që njerëzit të kenë hapësir për të shërbyer dhe për të ungjillizuar. Por nga ana tjetër, gjatë periudhës së verës, njerëzit kanë nevojë dhe të pushojnë dhe të shlodhen pak. Dhe kjo ka ndikuar pozitivisht. Në fillim kisha pak merak, me thënë drejtën, të bëja një pauzë sepse kisha fjalë jetës ka pasur gjithmonë takime të studimit biblik dhe asnjëherë nuk ka pasur një pauzë. Dhe kur provuam për herë të parë, po mendonim ndoshta me pleqtë e kishës, po mendonim ndoshta kjo mund të sjellë ndonjë problem në kish, por tham, le ta provojmë, sepse mendojmë se kjo mund të sjellë më tepër fuqizimin e tyre, se sa lodhin apo diçka tjetër të keqe. Kështu që e provuam dhe ishte rezultoi shumë e sukseshme. Besimtarët janë më tepër aktiv gjatë kohës së verës, edhe tani... Ndoshta ju mbështesin dhe në ato aktivitetet e tjera ndryshe nga... Po. Po, patjetër. Nga ato që ndodhin përgjatë vitit normalisht. Po, patjetër. Edhe në konferenca të ndryshme, sepse periudha e verës përveç ungjillizimeve ka takime, konferenca, edhe kjo jep më tepër hapësirë secilit prej nesh. Kështu që ne do të jemi tani në muajin tetor duke rifilluar grupet e vogla, edhe grupet ose e quajmë ne ndryshe shërbesën e grave, shërbesën e burrave, takimet po ashtu durinore rifillojnë. Pra janë gjithë këto takime që ne për ne janë shumë të rëndësishme. Këto janë takimet që do të rifillojmë përsëri në këtë muaj tetor që kemi hyrë. Por për shërbesën e fëmijëve çfarë mund të themi? Shërbesa e fëmijëve ka filluar me thënë drejtën që në muajt korik gusht ka rifilluar fuqishëm edhe jo vetëm në qytetin e Korçës, por edhe në Drenov. Tani po përpiqemi që të hapim një kishë të re, të mbjellim një kishë të re edhe në fshatin Ravonik. Po hasim pak vështirësi, sepse kuptohet duhet gjetur ambienti i dur edhe vendi i dur për të kryer ato aktivitetet tona. Por mendimin e Zotit besoj do të gjejmë aty një vend, kështu që mund të fillojmë aty shumë shpejt, po edhe patjetër. E aty vendi. Ne do të vazhdojmë bisedën tonë në studio për zbuluar patjetër më shumë detaje, por në këto momente shkëputemi për të ndjekur një hapësirë muzikore. Vjen një këngë e lançuar së fundmi në Radio Emanuel. Petrina Kalaveshi vjen me këngën I këndoj dashurisë të ndaj ju përshëndes. Sure.
dashurin që zbiti, i këngoj dashuri së tënde, i këngoj dashuri së tënde, i këngoj dashuri së tënde, i këngoj dashuri së tënde. Është marëzi e di, kur bota tritën të ketë par, do të kërcej me gzim, si të shkërcej tani. I këndoj dashuri së tënde, i këndoj dashuri së tënde. Rikthehemi në studio, vazhdojmë të jemi drejt për së drejti në valet e Radio Manuel në një bisedë shumë të veçantë në ditën e sotme me Urtan Kollonatën, pastor i kishës Fjala e Jetës këtu në Korç. Urtan na prezantove më tepër me takimet ungjillizuese, me aktivitetet, me personat të cilët kanë qenë të shumë të përgjatë këti sezoni. Gjitha ta që ju kanë vizituar dhe në një kosisht, jo vetëm ju kanë vizituar, por ju kanë bështetur në atë që ju keni dashur të realizoni në takimet të ndryshme, jo vetëm tek të rinjt, por tek grup moshat të ndryshme. Dua të di se cilat mund të kenë qenë disa prej sfidave tuaja, sepse të organizosh gjitha këto takime, aktivitete, ndonjëherë nuk është e lehtë pavarësisht mbështetjeve që mund të keni. Cilat kanë qenë sfidat më të mëdha që keni pasur dhe nga ana tjetër, ndoshta ato arritjet që keni pasur në këtë sezon, por jo vetëm, përgjatë këtyre viteve? Është e vërtetë, në çdo takim dhe çdo event që kishat kanë, patjetër kanë dhe sfidat e tyre, por dhe arritjet e tyre. Mund të them se jo vetëm kisha jon, por gjitha kishat në përgjithësi, sfida më e madhe që kanë janë punëtorët. Ashtu si sot edhe shkrimi i Biblës, që të kora janë të shumta, të korat janë të shumta, pra ka me bollak, por punëtorë ka pak. Edhe fatkeqësisht kjo është një realitet edhe për kishën tonë sot në këto vite ku ne jetojmë. Megjithatë, ne e thamë dhe më përpara që grupe të ndryshme nga e gjithë bota kanë ardhur na kanë ndihmuar. Pra, edhe pse kemi pasur mungesë punëtorësh, përsëri në një farë mënyrë është plotësuar. Zoti ka siguruar deri diku. Edhe mendoj që kjo është një nga sfidat që kemi si kish, na duhen më shumë punëtor. Mendoj, nëse ka dhe besimtarë të tjerë që na dëgjojnë në këto momente, me siguri dhe ata kanë të njëjtin mendim, sepse dihet që puna dhe shërbesa shumë e madhe, por punëtor janë pak. Edhe kur flasim për punëtor, nuk flasim thjesht për persona që kanë një titull, por flasim për persona që me vërtet punojnë, kanë zemër për të shërbyer dhe për të punuar për mbretërinë e Zotit. Megjithatë, sfidat tona më të mëdha gjatë kësaj kohe kanë qenë veçanërisht në pjesën e koncertit që ne organizuam. Ishte në një periudhë në të cilën Korça kishte dhe aktivitete të tjera. Edhe kjo na solli pak probleme për të marrë lejen për të kryer aktivitetet ungjillizuese në teren. Më ka ardhur pak keq, me thënë drejtën, sepse ne jemi një kishë e, do të thoja, prej shumë vitesh në qytetin e Korçës, e cila kontribuon në shumë drejtime, jo vetëm në edukimin e njerëzve, në anën shpirtërore, por edhe në ndihma të ndryshme sociale. Ne kemi shërbesë që prej më shumë se 12 vitesh tani japim ndihmë njerëzve në nevojë, u gatuajmë ushqime tepër cilësore dhe ata vinë 3 herë në javë marrin ushqim për të ngrënë aty tek një vakt. Po.
Dhe kjo është, do të thoja, jo për të mburur, e për të reguar që shkoqa po bim ne, se në fakt të gjë e bim me shumë për ulësi dhe me shumë dashuri për ta, por po bim diçka në të cilën komuniteti ynë ku ne jetojmë është duke undihmuar. Dhe pastaj kur ne kërkojmë një lejë në strukturat tona, këtu pastaj hasim disa vështirësi për fat të keq. Megjithatë, përfundimisht Zoti ka siguruar dhe në fund fare ne morëm lejen. Kjo ishte një nga sfidat më të mëdha, sepse koncerti ishte përgatitur, gjithçka ishte bërë gati, skuadra nga Italia, pajisjet dhe të gjitha gjërat e tjera ishin gati. E vetmja gjë që na mungonte ishte leja. Edhe kjo na solli pak shqetësim deri në momentin kur ne morëm të lejë. Por lati Zotit që e kishim lejen dhe e kryen. Aktiviteti u mbajt. Po po. Për sa i takon arritjeve, do të thoja që në momentin kur ne shikojmë, sepse arritje nuk janë vetëm numrat e njerëzve, të cilët mund të dëgjojnë për ungjillin, por arritja jonë më e madhe është kur njerëzit besojnë Krishtin dhe e pranojnë atë në zemrën e tyre dhe jeta e tyre ndriçohet, edhe jeta e tyre transformohet. Kjo është arritja jonë më e madhe. Kemi parë njerëz të cilët kanë shprehur se kanë besuar tek Jezu Krishti. Por një arritje tjetër e madhe për ne është momenti ku ne shikojmë njëri tjetrin me sytë të Zotit dhe pranojmë njëri tjetrin si pjesë të së njëjtës familje. Të gjithë njerëzit kanë pikat e tyre, do të thoja të dobta, por edhe pikat e tyre të forta. Pra secili, çdo njeri, kudo ku jeton, sido që të jetë rritur, ka pikat forta, ka talente, ka dhunti që Zoti i ka pajisur e ka forcuar, por ka edhe pikat të dobta. Ne do të jemi koshient për këtë gjë. Dhe për këtë arsye do të pranojmë njëri tjetrin ashtu siç në fakt ne jemi. Edhe Zoti në fakt shumë na pranon ashtu si ne jemi. Por kur Zoti na pranon ashtu si jemi dhe dëshiron që të na transformojë, dëshiron që të na ndryshojë. Dhe për mua kjo është një arritje e madhe kur kisha ose besimtarët e shikojnë njëri tjetrin si pjesë të së njëjtës familje me sytë të Zotit, me dashurinë e Zotit. Është shumë e rëndësishme gjithë kjo patjetër, sepse nëse nuk kemi këtë lloj dashurie, këtë lloj kujdesi, uniteti me njëri tjetrin, nuk e di se si mund ta përcjellim përtej ambienteve të kishës dhe mureve të saj, në marrëdhënit e tjera që ne ndërtojmë përtej kishës. Urtan di gjithashtu që shpeshherë përdorni dhe jeni të fokusuar patjetër edhe tek media sociale për të ndarë ungjillin dhe jo vetëm për të arritur patjetër më shumë njerëz për mbretërinë e Perëndisë. Si mendon, a është teknologjia një mjet i fortë për të ndarë lajmin e mirë? Në kohën në cilën ne jetojmë, është një nga mjetet, do të thoja, më të fuqishme. Mm-hmm. Edhe kisha duhet të përdorë sa më shumë këtë lloj mjeti, sepse është koha. Jetojmë në një kohë në të cilën rrjetet sociale nuk ka njerëz që është jashtë tyre, besoj. Mund të jenë shumë të rrallë, por shumica e njerëzve sot janë në rrjetet sociale dhe atje për fat të keq shumica e materialeve dhe postimeve që ne shikojmë nuk ka një përmbajtje të shëndetshme. Kjo jo vetëm për moshat rritura, por edhe për moshat e vogla, për fëmijët. E vërtet, është një ndër problemet më të mëdha. Unë jam vetë prind dhe shikoj her pas here fëmijët e mi, të cilët luajnë, do të thoja unë, me telefonat tanë, dhe her pas here shikoj atje video të cilat në fakt mund të jenë të frikshme dhe si pasoj ato pastaj sjellin frikra apo ankthe dhe gjërat të cilat i shqetësojnë fëmijët. Për këtë arsye them kisha duhet të jetë një nga institucionet të cilat kanë fokus përdorimin sa më shumë të rrjeteve sociale në mënyrë që të shpallin lajmin e mirë. Në fakt Zoti ka besuar kishës lajmin e mirë, pra ungjillin. Dhe kisha duhet ta bëj këtë punë, jo vetëm në format e vjetra tradicionale, nuk se jam kundër shpërndarjes së lajmit të mirë në forma tradicionale të vjetra, duke shpërndar themi personalisht njerëzve një bibël apo një broshurë e cila ka përmbajtje të krishterë. Por ama duhet të jemi edhe në hapin e kohës, por ose gjithçka që ndodh në realitetin tonë. Duhet të jemi edhe në hapin e kohës dhe duhet ta përdorim sa më shumë. Faktikisht kisha jon ka organizuar gjatë kësaj kohe gjithashtu edhe një trajnim. Për besimtarët e krishterë, për ata persona të cilët punojnë në kisha apo organizata të krishtera me median sociale, dhe ne kemi bërë të trajnim për menaxhimin e rrjeteve tona sociale në mënyrë të frytshme dhe të efektshme. Kanë qenë pjesëmarrës nga qyteti i Korçës, nga Tirana, nga Pogradeci, edhe ka qenë një kohë do të thoja shumë ndërtuese dhe inkurajuese për ta.
më ka ardhur keq për një mikun tim që ishte pjesë e kësaj e këtij trajnimi, që aty në fakt i ndodhi një fatkeqësi, ja akuan rrjetet sociale dhe më dërgon një mesazh ku më tregon, shiko, më kanë akuar dhe më kanë marrë adresën, nuk mund ta rihap dot. Ishte pak sa mardi keq, por thash, a ishte ti në trajnim? Dhe një nga pikat e trajnimit ishte si të mbrojmë rrjetet tona sociale nga hakerat e ndryshëm. Edhe mardi keq, unë isha atje, e dëgjova, e di shumë mirë se si bëhesh e kjo punë, por nuk e praktikova atë mësim që mora. Edhe ne si besimtar të Krishterë do të kemi kujdes jo vetëm që ti përdorim në mënyrë të efektshme rrjetet tona sociale, por do të dim edhe si të ruajmë ato, si të mbrohemi nga hakerat, sepse është një kohë në të cilën themi njerëz me qëllime të këqija duan të prishin punë. Por diçka tjetër në kuadër të kësaj, në rrjetet sociale patjetër ne kemi mundësi për të ndarë më shumë nga ungjillit e aktivitetet apo gjithçka tjetër që realizon kisha, por nga ana tjetër duhet jemi të kujdesshëm edhe më selektiv në gjithçka që ne marrim aty si informacion, që lexojmë. Si mund të jemi gjithmonë edhe më tepër të kujdesshëm për të qenë selektiv dhe për të zgjedhur materialin e duhur tek i cilin e duhet të fokusohemi dhe të lexojmë, ta marrim si informacion? Zakonisht duhet të shikojmë për burime të sigurta. Duhet të shikojmë për faqe që ne i njohim. Nëse ne nuk njohim një website apo një faqe të caktuar interneti, do ishte mirë të mos klikoni më njëherë. Zakonisht persona të ndryshëm përdorin mesazhe apo përdorin pyetje interesante, të cilat mund të bëjnë ty të klikosh. Zakonisht janë pyetje mos jeti në këtë video, edhe direkt ju të shkon mendja, o dal ta klikoj mos jam. Sepse të vinë një mesazh po, pra, nga miqtë tu në rrjetet sociale. Duket sikur është nga miqtë, por ata nuk e kanë dërguar. Është thjesht se si funksionon virusi, pra ata që përdorin hakerat, dhe kjo krijon pastaj nëse klikon, ka mundësi që ata të marrin gjitha të dhënat dhe faqja jote nuk ekziston më, nuk ke më akses të futesh përsëri atje sepse ata kanë marrë passwordet, kanë ndryshuar emailin, kanë ndryshuar numrin e telefonit. Prandaj një nga thirrjet që ju bëj jo vetëm besimtarëve të Krishterë, por kujdo që dëgjon radio në këtë moment, është të shikojnë me kujdes si të ruajnë rrjetet e tyre sociale. Faktikisht njerëzit sot rrjetet sociale i përdorin edhe si një arkiv të fotove, të videove, të kujtimeve të tyre familjare, të gëzimeve të tyre. Edhe atje kanë ndoshta një histori të jetës së vet. Kështu që do të ishte shumë e udhës të kishin po ashtu kujdesin maksimal për të ruajtur me shumë seriozitet këto rrjete. Ne do të vazhdojmë bisedën tonë në studio, ku vetëm pas pak do të ndalemi shkurtimisht tek një temë shumë e veçantë, se si mund të shkëlqejmë dritën e Krishtit përmes jetës sonë, përmes veprave tona. Por në këto momente, shkëputemi për të ndjekur një titër hapësirë muzikore, vjen Gloria Nure me këngën Unë Dorëzohem. Lutjen më dhe
Dorzoem, një tjetër këngë në gjuhën shqipe, na rikthehen në studion e programit Muzik Plus. Vazdojmë të jemi drejt për së drejti në valët e Radio Manuel dhe unë e përmenda edhe pak më parë para propozimit muzikor që do ndalemi tek shkurtimisht tek një temë shumë e veçantë. Në fakt, urtan kam parë edhe nëpërmjet rrjeteve sociale që një ndër predikimet e tua ka qenë shkëlqej dritën e Krishtit. Prandaj do doja të ndaleshim pak tek kjo temë se si mund të jetojmë së pari këtë dritë në jetën tonë dhe më pas si mund ta përcjellim edhe tek të tjerët. Me thënë drejtën, kjo ka qenë një nga mesazhet e mia më të forta gjatë kohëve të fundit, edhe sigurisht që kjo i drejtohet një audiencë të krishterë, sepse vetëm ata që kanë Krishtin mund të bëjnë të shkëlqej drita e Krishtit. Për ta qartësuar më shumë, po marr një shembull të thjeshtë të një drite të cilën ne e vendosim diku për të vënë, për të bërë dritë. Fillimisht kur kjo dritë vendoset, fillon të ketë një shkëlqim. Edhe shkëlqimi është shumë i mirë. Me kalimin e kohës, për shkak të faktorëve të jashtëm që mund të jetë pluhuri në këtë rast, shkëlqimi fillon zbehet, bëhet më i zbehtë shkëlqimi i dritës. Edhe çfarë na duhet të bëjmë është të kujdesemi, ta pastrojmë, ta heqim pluhurin dhe shikojmë dhe vëmë re që drita fillon të shkëlqej përsëri si në fillim. Edhe këtë do ta lidhja me anën, do ta lidhja në anën shpirtërore. Ne si njerëz që ndjekim Zotin Jezu Krisht, kemi marrë dritën e tij. E kemi marrë dritën e Krishtit dhe e kemi në jetën tonë. Ajo shkëlqen, por për shkak të faktorëve që ndikojnë jetën tonë. Ne jemi njerëz të cilët ndikohemi nga situatat, nga shqetësimet, nga problemet, nga vështirësitë dhe këto do t'i krahasoja ndoshta me këtë pluhurin, edhe zakonisht drita jonë shpirtërore fillon zbehet. Si mund ta pastrojmë këtë lloj pluhuri? Si mund ta pastrojmë këtë shqetësim? Do të thoja të mos japim shumë vëmendje shqetësimeve, të mos japim shumë vëmendje problemeve. Me këtë nuk do po them që të neglizhojmë gjërat tona dhe të mos i ndreqim, absolutisht jo. Jam duke thënë që në kohë kur ne kemi trazira, në kohë kur ne kemi shqetësime të ndryshme, fokusi ynë do të jetë Krishti, sepse ai është drita, ai është shpëtimtari dhe kur themi shpëtimtari, nuk është thjesht Jezusi që ka një emër shpëtimtar, por është shpëtimtari i vërtet, është ai që na shpëton nga të gjitha gjërat që ne mund të na ndodhin në jetë. Prandaj si mund ta bëjmë ne që të shkëlqej drita, është thjesht ta lejojmë Zotin të shkëlqej përmes jetës tonë. Dhe shkëlqimi ose burimi i këtij shkëlqimi vjen nga dashuria. Në fakt në Bibël ne e shikojmë në librin e Romakëve thuhet që dashuria e Perëndisë është derdhur në zemrat tona me anë të frymës së Shenjtë që na është dhënë. Të gjithë besimtarët e krishterë kanë marrë si dhuratë nga Zoti këtë që ne e quajmë fryma e Shenjtë, pra është personi i tretë i Trinitetit të Zotit.
dhe fryma e Zotit banon jetën dhe në zemrën e çdo besimtari. Ne duhet thjesht ta lejojmë atë të shfaqet. Zakonisht për shkak të rrethanave të ndryshme, për shkak të angazhimeve tona, për shkak të punëve tona, edhe të gjërave të tjera, faktorëve të tjerë, ne nuk e lejojmë her pas here këtë dritë të shkëlqejë. Por mos harojmë, Zoti na jep dritën, ne kemi përgjegjësinë ta bëjmë atë të rrezatoj apo të shkëlqejë tek të tjerët. Pra Zoti nuk mund të bëjë tek ne që të shkëlqejë. Ai thotë unë të kam dhënë dritën, tani shkëlqimi të takon ty. Ajo mbajtja mirë e dritës na takon ne. Edhe ne si besimtarë duhet të punojmë për ta bërë këtë dritë të shkëlqejë sa më shumë përmes nesh. Kjo ishte një përmbledhje shumë e shkurtër sepse mund të bëja një predikim tani lidhje me këtë, ta riktheja atë predikim, por ndoshta në një moment tjetër, pse jo, për të ndalur më tepër tek kjo temë, sepse ne kemi nevojë gjithmonë edhe më shumë të dëgjojmë predikime të tilla dhe nga ana tjetër të inkurajohemi për mënyrën se si ne duhet të veprojmë në marrëdhënie me njëri tjetrin, për mënyrën se si ne duhet të trajtojmë njëri tjetrin edhe me gjitha të rezatojmë atë që ti the, dritën e Krishtit në, në jetën tonë, sepse është e nevojshme jo vetëm ta marrim atë, por ta përcjellim edhe tek të tjerët. Po, ky është qëllimi në fakt, që Zoti e ka vendosur. Jo vetëm të ndriçojë jetën tonë, por të ndriçojë këdo tjetër që është përreth nesh, në komunitetin tonë ku ne jetojmë dhe më gjerë. Dhe duke qenë se pak nga pak po mbrim edhe në fund të bisedës sonë në studio, cili do të ishte një inkurajim që ke për gjithë ata që janë duke na ndjekur momentalisht, për gjithë dëgjuesit e Radio Emanuel? Po, duke parë që audienca e radios Radio Emanuel është e gjerë, do të i drejtohem si fillim besimtarve të krishterë, duke thënë shkëlqeni ditën e Krishtit përmes jetës tuaj, mos prisni ditë të veçanta siç kemi Krishtlindjen apo Pashkën, në të cilën ne do të themi jemi besimtarë të krishterë dhe kemi ato praktika tona dhe aty flasim më shumë për Zotin, atje do të kujtojmë Krishtin, atje do të kujtojmë veprën apo lindjen e tij. Duhet të jemi besimtarë të krishterë të çdo dite, pra të jemi të përditshëm në falënderimin që mund t'i bëjmë Zotit. Çdo ditë në jetën tonë kemi nevojë t'i themi Zotit faleminderit për jetën, faleminderit për familjen, faleminderit për punën, faleminderit për shëndetin. Kemi shumë arsye për të falendëruar Zotin. Edhe kjo jo vetëm ditë veçanta, jo vetëm ditë festash, por gjithmonë, çdo ditë jetës tonë kemi nevojë ta falenderojmë Perëndin dhe siç thash pak më parë, kemi nevojë të shkëlqejmë dritën e Zotit. Ndërsa dëgjuesve të tjerë që ende nuk kanë një marrëdhënie personale me Krishtin, dua t'i them se Krishti është ai që i do aq shumë sa dha jetën e tij në kryq. Edhe për këtë arsye secili duhet të bëj thjesht të fillojë ti besoj Krishtit dhe ti lutet atij me gjithë zemër, me fjalët që vijnë nga zemra. Nëse ende nuk ke besuar, do të thoja, është koha ku ti mund të kthehesh te Krishti dhe ti thuash, ti je Zoti i jetës time, ti je shpëtimtari i jetës time. Edhe ai nuk vjen thjesht të jetë të banoj atje, por ai vjen për të transformuar dhe për ta ndryshuar jetën. Ai vjen për ta bërë më të mirë jetën e një personi dhe për ta bërë atë më të bekuar. Pra Zoti nuk është një perëndi i cili dëshiron të mbi zotrojë edhe vetëm kaq, por ai dëshiron të zotrojë jetën tona sepse dëshiron që jetët tona të ndërtohen, të fuqizohen dhe të jenë të bekuara. Në Bibël thuhet tek Jakobi që aty ynë është perëndia ynë, edhe ai ka më të mirën për ne. Ai ka dhurata të mira dhe nuk është një perëndi i keq. Zakonisht ne afaturojmë të gjitha të këqijat që ndodhin në jetë, afaturojmë Zotit. Ja, dërsa të mirat vetës. Të mirat i harrojmë fare, as nuk përmendim gjë. Por në fakt Zoti nuk është një Zot i keq. Zoti që ne besojmë është një Zot i dashurisë dhe do të thoja, duke specifikuar, në asnjë nga librat fetar do të thoja, nuk përmendet Zoti si një Zot i dashurisë përveçse në Bibël. Pra Bibla është i vetmi libër i cili shpall një perëndi që është dashuri. Edhe në asnjë rast dhe në asnjë person në gjithë historinë njerëzore nuk shikojmë që dikush ka dhënë jetën për të tjerët përveç se Zotit Jezus. Pra Krishti është i vetmi që na do me një dashuri të pakufishme dhe të pa limite. Pa kushte, Zoti të pranon ashtu si je. Pavarësisht se ne mund ta konsiderojmë veten tonë pjesë të një feje apo të një sekti të caktuar, në fakt Zoti nuk kërkon që ne të jemi fetar. Perëndia dëshiron që ne të jemi besimtarë dhe të kemi një marrëdhënie personale me të. Kështu që thirrja ime është për të gjithë ata që dëgjojnë këto momente, ktheuni te Krishti, sepse ai është drita që ndriçon jetën e çdo njeriu që vjen këtë botë. Urtan, falenderoj për gjithçka që ndave në ditën e sotme.
për gjithë ata që janë duke na ndjekur, të uroj bekime në punën që dhe në misionin që ke marrë për të realizuar. Je gjithmonë i mirëpritur, pse jo për të ndarë më shumë nga gjithçka që ndodh pranë kishës Fjala e Jetës Korç. Shumë faleminderit për ftesën, ishte shumë kënaqësi dhe bekim të isha me ju sot. Të falenderoj, të uroj një ditë të mbarë në vazhdim. Në këto momente ne shkëputemi për të ndjekur një hapësirë muzikore, vjen kënga Më Shumë Dashuri nga kisha ungjillore Liboni Kmalish, rikthehemi vetëm pas pak.